Krye Demokrati Lulzim Basha ka dhënë sinjalin e parë për dështimin e tryezës së negociatave të martën me ndërmjetësimin e zëvendës presidentit të PPE, David McAllister. Kjo tha Basha do të ndodhë për shkak të Edi Ramës, i cili sipas tij po përpiqet të emërojë opozitën dhe nuk pranon zgjidhje të situatës. Qoftë se dikush, kushdo qoftë ai, bën hesape të tilla, të emërojë opozitën, pra të likuidojë de facto opozitën, të baj gati valigjet e të shkoj në azil para se populli të ngrej skupthi me qëndrimet e ti. Edi Rama ka paralajmëruar qartësisht dështimin e negociatave që presim të martën e ardhshme. Ai po e thotë qartë e zezën mbi të bardhë, për karrikën time, për pushtetin tim, për pasurin time dhe një grushti kriminelesh dhe oligarkësh nuk i hap rrug zgjidhjes që kërkoj qytetarët dhe opozita, nuk i hap rrug pra zgjidhjeve të lira e të ndershme. Basha tha se opozita nuk do të lejoj të përsëritet skenari vitit 97, ndërsa paralajmëroi protest paqësore që nisë të hënën me blokimin e rrugve kryesore në vend. Sot na flet për 97-ën dhe thot që këtu janë ata që bën 97-ën, në fakt i kanë krah. Me Gramoz Rucher e me gjithë me shoki kanë krah. Por një gjë ta ketë qartë, 97 për prapanicën tënde nuk do bëhet më kur Shqipëri. Marrim këtë fitore për gjithë shqiptarët, pa u thyrë një gotë, pa u këputur një lule, paqësor, demokratik e të vendosur deri në fund. Në ditën e 64 të protestës, Basha shtroi pyetjet se përse heshtin kryeministri dhe kryetari i kuvendit pas ofertës së opozitës për presidentin dhe vetingun. Ky që nuk le fjalë pa thënë, e rren pa bërë, ka heshtur. Kanë heshtur dhe Edi Rama edhe Ilir Meta për propozimin ton për një president të zgjedhur nga populli. Pse kanë heshtur? Sepse është futur popullin mes dhe populli ka prishur pazarin. Kreu i PD-s kishte një thirrje ndryshe për ambasadorin amerikan Donald Lu, të cilit i kërkoi të heqë vizën kryeministrit, i cili sipas Bashës ka shkelur ligjet amerikane. Ti përsëris ambasadorit amerikan Tiranë kërkesën popullore që ti heqë vizën amerikane Edi Ramës, i cili është faktuar si shkelës i ligjit amerikan